Guarda! Che è? Illusion! C'è profumo. Ma che? Ejani, ejani. Ejani se jemi në një moment të rëndësishëm. Po faj po parfumi ku është? Alban. Cos'è? Banor. Parfumin me siguri e ka marrë Jonida, edhe për shta të qitë këtë parfumat e banorëve, të mos pas sa në dhurata mrena, o true love, e i ka dalë në vend tonit Labinoti, emni Labinot në vend tonit, a vëden. Nuk ka tjetër shpjegim, do të thonë shpjegimi më i mirë është që ky. Dhuratat kanë qenë të thata sepse Jonida e ka harxhu parfimin edhe ty qit shumë parfim o true love. Se true love ai nuk mundesh me qit 3 litra parfim. Edhe tani çesh është të ndodhi.